Një burr nga Kalifornia me gjuhën më të gjatë në botë vendosi një rekord të ri botëror Guinness për kohën më të shpejt për të hequr 5 bloqe jenga me gjuhë. Nick Stober nga Salians, i cili fitoi rekordin e tij të parë botëror Guinness kur gjuha e tij u mat 10 cm, arriti të heqë 5 bloqe në 55.526 sekonda.